Shqipëria është një nga shtetet me popullsi të vogël, por ikjet masive nga vendi kanë bërë që emigrantët në vendet e Bashkimit Evropian të zënë gjithnjë më shumë peshë. Një raport i Eurostat thotë se shqiptarët renditen të nëntit në listën e qytetarëve që shkojnë në BE nga vende jo anëtare, duke u renditur më lart se indianët që kanë një popullsi prej 1.4 miliard banor. Sipas Eurostat, në fillim të vitit 2021 në BE banonin 23.7 milion njerëz që nuk ishin shtetas të një vendi anëtar, duke zënë rreth 5.3% të popullsisë së BE-s. Komunitetet më të mëdha në vendet evropiane janë nga Maroku, që zënë 8.7%, ndjekur nga turqit dhe sirianët në luftë. Pas tyre renditen kinezët e më pas qytetar nga Mbretëria e Bashkuar, që zgjedhin të jetojnë në vendet e BE-s pas daljes së vendit të tyre nga Unioni. Më pas vijnë ukrainasit, rusë dhe algerianët, ndjekur nga Shqipëria. Numri i banorëve të këtyre vendeve është shumë fish më i lartë se ai i popullsisë së Shqipërisë. Zyrtarisht, vendi ynë ka një numër prej 2.8 milion banor, por shifrat janë më të ulta pas ikjeve masive nga vendi. Sipas statistikave të tjera të Eurostat, në vitin 2021, në BE kishte gjithsej rreth 570.000 shtetas shqiptar. Italia mban peshën kryesore me rreth 433.000 persona. Në Gjermani, numri i shtetasve shqiptar është rritur ndjeshëm vitet e fundit, duke arritur në 77.000 persona dhe në Francë në 33.000. Eurostat nuk raporton të dhënat për Greqinë, ku shtetasit shqiptar janë në nivele të krahasueshme me Italinë.